është shkrimtuar sot në kishën Apostull Pavli dhe Shënasti në Durrës, hyrja e hylinces në tempull. Të të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë hyrjen e hylinces dhe gjithmonë virgjëreshës Mari në tempull. E tërshenjta Mari ka një rol unik në historinë e gjithë njerëzimit. E gjithë historia e shpëtimit të gjinisë njerëzore, nga Adami dhe Eva deri tek ardhja e shpëtimtarit Krisht, ka një destinacion që është hylincia e tërshenjtë. Ajo bëhet shkalla nëpërmjet së cilës Perëndia zbriti në botë. Për të ardhur Perëndia në tokë, duhet të gjendi një vend i shenjtë, pa të met, një tembull i tërpastër që brenda tij të banonte ai, të cilin nuk e zë gjithësia. Me hyrjen e saj në tempull, u realizua të mbushurit e kohës, sepse historia dhe natyra njerëzore arriti të jap frytin më të mirë ato që do të bëhej banesa e Perëndisë. Tradita e shenjtë na thot se prindrit e hylindeses, Joakimi dhe Ana, në moshën 3 vjeçare, e sollën të tërshenjtën në tempull për të qëndruar aty derisa të rritej sipas premtimit që i kishin bërë Perëndisë. Pra, përgatitja e saj për misionin e madh u bë brenda në tempull. Me hirin e Perëndisë, lutjen, studimin e shkrimit të shenjtë dhe kultivimin e virtyteve, u bë tipi njeriu të vërtet në të gjithë aspektet dhe bukurinë e tij, ashtu siç e krijoi Perëndia. Virgjëresha, duke përfaqësuar gjinin njerëzore në formën më të mirë, u bë ena e denjë për të pranuar Perëndinë, që do të vinte të bëhej njeri që të shpëtonte njerëzimin. Në kishën ortodokse, Virgjëresha e tërshenjtë Mari kremtohet disa herë gjatë vitit, duke hapur dhe mbyllur ciklin kalendarik kishtar. Ajo është nëna, shpresa dhe përikja e të gjithë shprestarve. Lutjet e besimtarve të krishterë ortodoks sot i drejtohen nënës së Perëndisë.